Ministria e Shëndetësisë në Gjermani njoftoi se nga sot do të ndërpritet shpërndarja e vaksinës AstraZeneca. Vendimi i sotëm është thjesht mas parandaluese. Miliona vaksina të AstraZeneca-s janë shpërndarë në të gjithë botën. Të gjithë jemi të vetëdijshëm për pasojat e këtij vendimi dhe nuk ishte e lehtë ta merrnim, tha ministri i Gjermani i Shëndetësisë Jens Spahn. Und wir haben uns diese Entscheidung nicht leicht gemacht. Enti regulator kombëtar i vaksinave, Instituti Paul Ehrlich, bëri thirrje për hetime të mëtejshme të rasteve. Pas raportimeve të rasteve të trombozës të cilat kanë lidhje kohore me vaksinimin nga AstraZeneca, Instituti rivlerësoi situatën dhe rekomandoi pezullimin e vaksinave për analiza të mëtejshme. Edhe vendet të tjera evropiane si Irlanda, Holanda, Danimarka, Norvegjia dhe Islanda kanë pezulluar përkohësisht përdorimin e vaksinës britanike. Dr. Ronan Glynn, zëvendës zyrtari më i lartë mjekësor i Irlandës, tha të dielën se megjithëse nuk kishte asnjë lidhje përfundimtare midis vaksinës dhe incidenteve të mpiksjes së gjakut, ai do të rekomandonte pezullimin e përdorimit të saj si mas paraprake. Në Norvegji ka pasur 4 raste të mpiksjes së gjakut tek të rriturit e vaksinuar me AstraZeneca. Kompania AstraZeneca thotë se nga analiza e të dhënave nuk ka gjetur prova se vaksina e saj shkakton mpiksje gjaku. Një rishikim i kujdesshëm i të gjitha të dhënave të sigurisë nuk ka nxjerr prova të një rreziku në rritje të embolizmit pulmonar, trombozës së thellë të venave ose trombocitopenis në asnjë grup mosh, gjini, grupim apo vend të veçantë, tha kompania të dielën. Edhe Agjencia Evropiane e Banave dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë kanë thënë se nuk ka asnjë tregues që rastet e mpiksjes ishin të lidhura me vaksinën. Në mbrojtje të vaksinës doli edhe kryeministri britanik Boris Johnson, duke thënë se vaksina është e sigurt dhe se qeveria ka besim në vazhdimin e shpërndarjes së saj.